seviniyor. Şube sevinine kanalı tonne yemi. Kapılarını. Şube sol çeyni kayıt mıye ya da şey hem ya pet mekid video. Matus kenar bu çıştı video. Arkadaşlar şey yemeyim de video diyara. Koş. Të dhe sot kena me bu një video trej për juve. Sot kena me full për dasmën ton. Edhe keni mi po shumë pjesë që nuk i keni po në atë vlogin e kalun. Sot edhe kena me ju kalzu për kështu se ti që shumë përna bojnë pyytjen për gjdo sen. Kuj keni marrë këta, qësh keni marrë vesh me qëta, qësh keni bo këta, jo kështu, jo ashtu, a ju ka hecë që kjo mirë. Kështu që sot ju bojmë krejt edhe me pyetje përgjigje, pak a shumë për ata që kam u martu edhe mi a lecu punën. Unë e shkame me thonë, veçme me thonë që ndorë se më këna kalu perfekt, dhe të shka u shku shumë mirë, s'ka pas asë të nësandë dhe më thonë që nuk e shku mirë. Te une, o kanë... Për mëndimin ta. Po, për edhe tonë kanë thonë të kine e të shumë qëllë. Unë e këmë lajë, dhe qysh e këmë marë kështë të thashë, haj për darësë. Thash për knaqëna, se më gonë, se më së më gonë kërkosh, se më gonë vetëm të najtë. Jo, të one o kam krejtë për që. Vete, pa stres, pa kërgjohë, nuk e shesha kërkan, veç këm këtë, jëm knaqë me njerës që jëm konë atë, me njëm zënë edhe më krejtë. Të one o kanë të këndër, ju të këndër të në ujë shumë jëm knaqë, kur një teme ma shumë si jëm knaqë. Veç ma stres unë në kur së të më po. Ti për edhe pjo kalzaj drejt, normal me këshirë të aman në të këndër të në kështu. Në fillim, tu i posajnë e përgatitje të kështu, nuk kum pas stres, për ju kum me ditë sa. Edhe me edhe pjo kalzaj se këtu që me kanë hekë shumë një pjesë të madhë, o kanë grand dekor, shëmsia edhe labi, labinot gashe. Edhe do më thonë, kur fëllë që ama ata mbupë ke stresi. O afrëshin ditja në s'ka petë më në kopë, ma bëshë, s'ki nevoj më stresu, kej. Ata dhe që nga kanë një mu me përgatitje. Jo me përgatitje, po krejt e nga përgatitje ku. Krejt, ata do më thonë, kështu me zemre me shpirt, nëse doni me pas një dorsin pa pik derti, ata është pika por që du të më konë njësë. Njës, do më thonë, sanën e parë që e këna njësë, do më thonë organizimit dorsmës, do më thonë, njërën e parë që e këna folë, u konë grand dekor. Shosia, do më thonë me grand dekor. Edhe që to du me cikë veç shpejt, ju këm pas dvet, për ata që nga për cilë e mamati, ju këm pas dvet, për dekor, zdesh atëre qyshe tek e cilë e ma e mirë. Edhe ju krejt kini thonë edhe nuk arroj kur veç grand dekor. Mi kini përmen edhe do tjera dhe më kanë shkru ko gja do dekore tjera. Amo unë jëm him propozimin e juj. Do më thonë unë ju këmgu juve. Do më thonë edhe juve faliminderit shumë se ma kini propozu shëmsin grand dekorin. Faliminderit, ja kini qëllu numër një ish edhe s'kish asë një fjallë pse më s'mi thonë numër një se krejt sanët nga kanë dimu edhe ajo ma hup ke stresim, të këthejnë apet të stresim. Edhe qatë të... Unë e kom qef njerëz me qësi njerëz me pas pun për shambull ose me qësi njerëz me nga kry që të pun, se në që të ditë për shambull në darsmës, krejt kanë stresën, dhe. Edhe shumë me rëndësi me gjithë disa njerëz që bashkëpunojnë shumë mirë me juve, edhe s'ki nevoj eq me menu për atë pun, dhe me thonë me shumësi të kene pas nevoj sëmë dhe menu. Me që këna dhëmë bedoj me darë se më konë ndishka perfekte dhe më konë ndishka te për e veçant edhe me që me që të fjallë dhe më thonë nuk kryqë atë dhe. Po, dhe më thonë, asaj më një mi thonë bënë e dekorin qësh dush, ajo e dhe. Ti e që këmë i dojnë mirë. Po, më nësë ju këmë përzi asë një fikë, këmë thonë qësh dush, shpërë më një falë. Se, badi ova njerës nuk kanë thonë që i numër një. Kështë që e bënë e ti qysh dush edhe se ku mbajt atë stres heq. Edhe në fund e kini pa dhe vetë u duk fenomenal. A më këthej në ona apet të stresi jem. Edhe ka kalu mas ne më hupke, më këthej ka apet. Edhe ditën e fundit, gjatë ditës njëherë s'ku mba stres. Kër ja ka njësë më mri më meritoni. Ja njësë kjo, në më meritoni, ja ka njësë më më kop stresi. Meritoni, ja ka njësë më më kop stresi. Ja bëjshë, a i këbrajt se s'ku stres. Mas ne edhe ke prive, a krejt më hup ka apet. Shka që e ka ndërë të shumë. Ja, shumë e thonë edhe dishka për shumë edhe Lobi që e konë. Kemi shumë respekt për Lobin. Gjithë mund. Lobi është një njerë që në kam dimu edhe për shumë sene. Do më thonë edhe në rrën gotë edhe Lobi. Ja, njerë që më thonë për dorë se për shumë. A ki po, se hajtë oke edhe në mamoti, jo pëse është Lobi ose dikush, po edhe në kësha thonë hajtë edhe ne bojmë dorë se më nga të sujnë e organizatorën e isa në dhe. Po, me jo kalëzët drejtë, qa që dhaj nga ka hekë disa
Të ullë nga rikë. Po, jeme në ajë situatë të shka, këtë veç ku qëtë koma. Dhe, bandë të shka. Dhe, dhe më thonë, kërë e kje dhe lopin atë, s'ki shka të tësh. Se dhe manë ajë të këshurë të imu konë perfekt atë. Shto që e të same dhe, po, që të orë nga kanë dimunje dhe shumë. Ndër pykje që u bu mas shumë t'ju konë luki jem, dhe më thonë ku i kumë bu edhe a jem kanë tre lukët nga personi njëjtë, i kumë bu të Meriton Bajrami, si që shikini po edhe në video, edhe jem shku për para një dy tre herë, jem lytë e Meritoni, për me këqyrë, ju adim me lytë, vishë për me këqyrë që shlynë, edhe pe herë e sport që shumë ka lytë, më ka pëlqyë tepër edhe kumë di qaj, kumë konë qaj që kumë më lytë për dorësëm, edhe kumë mor ekstra një dhomë për mu edhe për Meritonin, kësa ato më bugoti me nejtë këtë qëllë se nuk më pas qëtë me pas stresat dit edhe plus vjera jam orë dhe të dhe vjera jam o ljujtë të Meritoni, jena konë dyjetë bashkë të edhe do me thonë nuk më pas qëtë më shpendo ma shumë do me thonë edhe për do qika nëse e keni edhe ju nëjë që si ideje ju kisha propozu me bo qështu të shka, me organizu një dhomë ekstra për ju dhe qatë dit, dhe më thonë që atë të morëm ju bogati edhe përgjësi ju më konë vetë, se ju hupë këtë gjeni fare stresi edhe e një një vetën shumë raha që ashtë dhe. Kretë në ashtak komplet me flukë dhe me gremë në ka morë as 2 orë, dhe më thonë, edhe kina nejtë shumë qëllë, ka dalë dalje, krejti kina buë. A shumë bërë arjën ku të hunger, të pick-up. Po, qështë të jena, do më dhëmë vishë jena knoqë, edhe shka u konë shumë fort, Meritoni ma ka bo lukin e parë, mes që ati lukit parë, mas ne i kumë pas njerë flok të lidhne, Meritoni edhe flok edhe grimi ma ka bo. Mas ne i herën e dy gjatë darsëmës, mi ka njitë do zgjatë tjetë flokve, do më dhëmë rena 10 minuta, krejtë më ka kry, ma ka bo një grim si me thonë ty, edhe si që jo që më ka pëlqy vetë vetja, për që që më ka pëlqy punimi ti, sa që thësha asë më ndreq, nuk kam nevoj më ndreq. Dhe më thonë shumitën e fotove, mas ne asë nuk i kumë ndreq, qësh nga ka që agon gjinovë, se që ashtu i jam ka i përdore, se te për më ka pëlqy që shumë ka ly. Për ndryshë ke që nga kanë vetë dhe se ka pas shumë pytje, për kush nga ka bu fotot edhe video dhe më thonë në gjëzimin e dorsë kej komplet, shak ka material ku dokem nasi fotos e video kej komplet shak ka lidhje me dorsë edhe photoshooting edhe kej është agon gjinovce me wishut dhe më thonë me të vetën, me timbe edhe u konë diqka që kjo njerës ndorësëm krejt ma bëjë shetë ej sa përga dhe që ata ka mërmona dikush e të zërke një telefon me bu përshamë dhe foto me familje veç kur dveshin ata të bu foto tik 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 dhe më thonë s'ka mungu asli moment ej krejt kohën ka nejt të punu dhe më thonë u konë organizimi edhe tata gjatë dorës më sa nga kam fotografu edhe ka një gjësu fenomenal atë s'ka kur gjë ahit që ka më thonë atë u konë film dhe më thonë e di që këtë momentet janë në zonë me foto dhe me video. Nëse do një video super kualitet e do në më shku të agoni dhe të wishu të këtë. Po, se që shë deni agonin e kema dhe shok. Edhe agoni nuk është vishë në Kosovë, po gjithë ka në Evropë nëse të me Zvicër, Itali, France gjithë komunët marë, shumë shpesh për të tanë se më më rruja se më falë një njerë se porrej pak ma serios, po tash njerë që shtë kërpëm... Tash u bu fisnuk. Kërpëm arta i njerë, po do kemë anajt pak ma serios. Orë ma fisnike, falj. Falj me ndjerës fisnuk. Falj me ndjerë, kuarëm një bo. Të kur? Special, falj me ndjerë i shkanë për frezerin tam, që ka orë, shopin tam, të ngusht, Meritan Brahimaj, Luxury Coffer, në Sanet, Margaret, në Sangal. Shka e kohë, serios, e që pështë nejëse. Ta është dhënë e menisë me pi kaqak. Shka është kaqak? Se cigore të pleqëve, se vjetë. Kështë. Qyqët me qaj. Qyqët e vetë.
muzika, e kina pas e djermenin atë edhe Rina ka knu që se kina për e një ma, Rina o kone rëshqe që e Rina o spori, pa e ndërë e djermenin që ka knu ka që mirë ndarësëm tun e like, shumë mirë ka shkollu me ato krejt muzika po, do më dhonë ke që to vish kina mujt njerës me gjon punën e vetë me bua dhe na vish kina knu e fa e ndërë edhe shumë një tanë të bëngjin, lirokin të bëngjin ka pas një qatë lirokin. Se e dim që Lëroke e ja e më shumë të mponi ti për mire dhe gjithë kina konda dhe atare e moti para so vjetëve dhe shumë kur të martuam vish Lëroke kina me mërë të pëngji edhe dyqysh shumë jëmë tutë se po këthejna petë në qatime të shkollë dhe më gënë ju e shenë edhe me një pjesë që fort jëmë tutë që më lidhë të fistoni e krejt edhe më provën perfekt më mjesë veç qatë moment kër më shdry me emocione normal që më do pak këm livri që është të se shumë këm posë emocione amo mas ne e shesha pianën edhe violinën edhe rinuarin dy që shukon shumë perfect momenti që e ka organizu dhe që to ljobin dhe më dhe me violinë dhe me piano dy që ka që se ku pone halio kështu të amon edhe u kon që shë e ka në shu muzikës u kon perfect tipër u kon perfect u kon dalvini me violinë Dalvini se di që shumë në kanë vetë kërë në kini pas me violinë edhe kërë në kini pas me piano dhe me thonë në kanë Dalvini edhe White Grand Piano edhe ju bëjt tag krejt dhe me thonë se napi ju kalëzojmë krejt shaka poste në ndorës nëse njëni edhe ju t'inë e kini po në është në shumicën e ndorës më dhe gjithasht janë një violinë ose një piano veç e veç edhe që këtë kombinim që u bo mes Dalvinit edhe e kam buoni, edhe nuk e kini idin so shpejt jem kombinua të të bashk për me buo muziken e njejt dhe më thonë nuk është edhe qa që ka laj, se nashtë nuk e din që atë kunga ku e di, jone? Shumë më konë harmonin shumë shpejt e kam kuptu të dët, shumë shpejt e kam buo dhe më thonë që atë muzik ju dhe të bashk kombinimin dhe më thonë kur ju më shdrip atë edhe kum një atë melodi kaq o zdi shumë u konë ndiqka magical shumë u konë ndiqka më ka e më djenë edhe halion kur e një vish melodin dikur që shto wa film u konë do më thonë ta më ne ku një vetën wa ta është e valet bling fistonat shumica më kanë shkru edhe për Bella e por mu ju ka duk njerëzve jo i rahaqëm shumica më kanë thonë që tu ka duk shumë i rahaqëm u konë tepër i rahaqëm shumë u konë i mirë veç shtikla t'i kumë pos 15 cm që apet thëmë pse më kam pëqy qatë shumë qatë u shtikla dhe i mora se u do këshin shumë shumë të rahaqme, amo jo njerës, ato të rahaqme jenë kom për do për një ku, amo kur t'jen qatë pot, kur t'jen qatë emocion, qatë stres, le që do këm 15 cm, po 1 metr mu më ndokshin ato shtikla. Dhe më dhonë, edhe shkollë mu ndokshin edhe vatë ngushta, me tonë ato shtikla, të isha, ko, që shi heci që t'ash. Mas nesi për sharmë t'yli për funi më heke, e nëzesha me shtikla, shtikla t'i këm post. Ato i këm pas të tepër të mdoja dhe më dhame mujt me këthy kohën në ishko që kjo e vetë një të shumë kështu që ka zbejt pak ma zërë po, ka fiston edhe ma herë dhe kështu po, se fistonin e këm bo ne, se fistonin e par ma kanë dizajnu krejt vetë Mina Fashion dytin ma kanë dizajnu qësh këm pas qep u ne dhe më dhame të krejt jëm përzi satën që ton e du qështu këtu e du qërën e këto kështu edhe ma kanë bo tamon qësh këm pas qep tretin, i treti u kanë surprise edhe ajo piti ne i këm fund dup dishka që se ka bo halio asni nuse e di që shumëve ju ka dhejmë që kjo fakt që e këm pas një fiston cool vesh dhe më thonë dorësëm ten a më pjo ka dhejmë një une si që shkëm thonë nuk e ndryshoj vetën për dorësëm dhe më thonë nuk e bëj dishka që e bën qdo nuse unë i këm qitë tjerë zatë në sy se gjithë këm pas qepë në gjyren tjetër syve po zotis mi ka fol edhe këm thonë për dorësëm që to du me ndryshu a mëse në tjera me ndryshu vitë se bojnë tjertë që to ashtë esenca vitë se i bojnë tonë tjertë unë i nuk e bojnë dhe më thonë dorësëm e u bo ta mën që shjem na ka pas challenge që ka bo ljobi shaj të bo ka pas challenge-a që e nga ka bo ljobi organizimi, ku më thonë ljobi të du t'i shka që ka jem na, edhe u bo dorës mja, ej, këtë që shjem edhe na, dhe më thonë nukon
Zdi edhe qaj challenge shumë u përshtote në ato, edhe vetë se kumë pritë edhe shumë më ka pëlqyë, të isha këti, edhe se na duhet me fitu, se na gjithë bëjmë challenge asane, na duhet me fitu, qëfar të na të parë dole. A dhe të shka, së edhe në të isha të ku morë të minë, edhe për herë të parë i kam posë të isha të për djanë, shumë kanë shti me rëziku, që s'kisha më nuk korreqë. Po, mi vesh të isha të borë. Po, mi vesh të isha të borë, dhe e edhe një më zala ta të minë, stan, i shkon shumë interesant, mi ndrua dhe rinore të i tesha. Kështu që, që shë mësu në gjithë zi më vesh, edhe gjithë këmë në ndorë së më temë më vesh zi. Po je konë, fëmë. Ata më kanë mush me anën edhe më kanë thonë që me hi me tesha të borë, po nuk i këmë ronë. Pishman, shumë për shto. Video se, për një ma, dhe mu më kanë do këtar që më kanë najtë ekstrem bukër, edhe njerëzë tjerë ju kanë pëlqy tepër, kështë që respekt që më këtë ishtin me të vjeshtë të isha borla. Po, do më dhona ta ju shtin juve dhe vetë me një vetën mirë, se ju jepin se gjërën e këtë sanet e kështu shamenojnë edhe ata dhe që kjo ndimon se e kjilë një minit në tjetër, edhe do më dhona ta kanë eksperiencë me këtu sanet, edhe e din shka ju ka pulin e këtë, edhe, edhe me pas pas njerë një shka që bëllën e parë, s'ka pas kësh heq pushtë, shumë kesh. Vellën e parë, s'ka pas të kësh heq njëherë. Edhe u kombi të shkështu. Edhe une këmë thonë se du fisoni si sirin, ata ma kanë bo, pa e ditë une, pa e ditë që jëmë ka si du une këtu sene. Edhe ma ka bo, edhe veç kër e këmë vesh, unë ka pëlqyjë tepër, edhe mu ka bo krejtë në ndryshe. Edhe këmë thonë, okej, për ndryshoj se një me si vjetja këmë pas si cilës një, se ja vellën e ngushtë që ashtu normal, gotë kështu, ja me kësh. Kështu ta më. Edhe këmë fanë, okej, për ndryshoja për pak, për bëjë si siren, dytin e du të ngusht krejt, tjetërën e tretin e du të shkurt, fiston, normal. Edhe, a për të për, më ka pëlqyu shumë, a ju konë ma bling bling me hinë mrena, atë mrena. Da jena, e kemë pak stilin që shto, da më thonë edhe fiston ju bu që shena me, me hi atë pak mu dalu që i na hina edhe që ata shumë u dole edhe që aji shumë të kërë. Torte në kina mërë të premium Wedding cake, se së muj me thonë shpej që të fjallë edhe u konë edhe që aji shumë mirë, tortja tepër e bukër. Tortja njerës u konë tepër e bukër e këni po dhe vend. Me një më zënë i nashku me mësu një këcim. I nashku me mësu një këcim që këna doshëm i buën një disë. Si më thonë një disë maja, se pëtën në mes dorsmës. Edhe, krejt mirë i nashku me atë këcimin, deri ditën e dorsmës. E këna pasë mësu, e krejt, i nashku një oqë. Mas ne ju një këmë thonë, jo, vetë ljak, më zgabo, më ma qi që atë kom, asë më zgabo, se së pëdu me bu që atë këcimish. Ma ka bo heqë, një më të mos të anina, dhe? Në gjithë dorsë me zvishë kërë. Gjithë dorsë me zvishë kërë ma ka bërë. Aje, jo, ti ma ki bërë. Aje glote e bëjmë këtime në në qysh, ta po, ti ki thonë më në bërë. Po kjo shku i ka kona PCP, dhe në meta. Katastropa PCP, dhe qysh më ka dopë shumë kjo. Shumë kjo dhe dorë, se jak në huqë. Krej, pëtë në dhe i bërë. Fondë do bërë krejtë. Veç haj, jo më shumë. E shpekëm një këtë në tërë, shpekëm në shpekëm. Po, dhe që nga pëtësja pëtë udojë shumë kju. Shau konë një sënë që nga kanë knoqë këtë ne, konë shuqinia. Shuqinia më një kësha propozu njerë, nëse dhe një me posë dorsë, një kohë dorsë, me mërë një sënë, shumë shuqinia. Shuqinia. Nga kena posë vëtë shuqinia, një qënë vetë shuqinia, dhe do më thonë krejtë tri. Edhe ma keni, edhe që ato pjesë keni e nga do qikat me dje mu konë të fit. Ta që të dhëmë dërshëta më thonë. Se, une për ju galdoj drejt asë qatë pjesë të kumprit, edhe nuk e kumprit që Rina, ko me knu se Rina u në si shoqe atë. Unë e fëtë unë e si mësafere. Po, edhe ju si kënktor atë. Big respect. Po, edhe Rina, zemër faliminderit shumë që e ki mërë qatë pjesë në aki bu momentet me fitu këndër djemë. Me që ato kina fitur, e ka kohë, film o kohën. Mas ne ma vo në orë bërde, me jetë mire, faliminderit shumë, edhe po njerës që vishtë të kalëzë, dishka se i kina po dhe në të pësime që i kanë qitë për vishën e bërde. Njerës të kalëzë, djallë matë mire. Si borë dhe nuk ho, është një djoj që u metë për toke, nuk ja ka njës film e vjetë rrugit se ka bo fame, në u bu kënktor, është shumë djoj një mirë, është i respektu shumë ju full krejtë. është njëri familjarë, është shumë njëri mirë, nuk e di pse,
se shqiptar veç kur qëtë dikun mirë në gjitët, për nejse që aja ka dhënë suksesin ati, edhe e falenderoj edhe njëherë shumë që u konë të në, edhe na ka bu momentin edhe njëherë matë mirë, se u konë diçka edhe që aja u konë shumë, shumë u konë. Edhe jetë mirë, ne falenderojmë shumë menagerin e bordet, respekt brodja i malë. Zdi dorsë me u konë diçka fort, fort më ka peqë, ju ka ta manë edhe për 3 edhe për 2 vjetë, se shumica kanë shkru i kjo s'ko ka darë se mbi disko. Njerës këj qaj vlogi, dhe më kanë, ju më kanë 6 orë material, 6 orë ju më kanë. Për na i kina në zërë vishë pjesë ku ju më kanë pak ma interesant edhe pak ma ndryshës i darës ma tjera, edhe aty ku këtësim vale ishin i qitashti, se kina me qita dhe do pjesë që si kini palo, dhe më kanë qatë shumë material ka pas, tuk cuj vale, tuk cuj une me vjerën teme, me nonën teme, me babën teme, kej që shtu tuk cuj vale, kështu, nuk i kina qitë arsio pëse si shbo vlogi për mi 3 orë, edhe zbësaj që i kishe ti në renë me këqyrë 3 orë, kështu që i kina do, amo dorës me jo nuk bo dhe tradicionali ju, po ka pas vale, kështu ta mën që shkët sejmë të tënë, edhe... Unë edhe të shkame me jo thonë njerës, e di që ka shumë shpenzime, për dorësëm e di që për se cilin normal ka shumë shpenzime, veç është një sandë që për një masë s'keni mëra pishman masit kryet, s'keni mëra pishman nërë ta dejgja dherë keni me menu, o, qarë bo kjo, veç e në fundit s'keni mëra pishman se met gjithmon e kujtim, edhe ja vlinë dhe më thonë mi bo se qatë natë dhe më thonë edhe pëse shkon ekstrem shpejt men janë si mërë zë shpejt të shumë shpejt shkona shumë interesant pra ta që janë martu vendi në këtë pun shumë jetë shpejt vishë kur të shekon qëtë që ishë një darë së mdoj me bo se metë kujtim te për te për po shumica dhe që ishë nga kam bo ju jeni të martu më se keni bo darë së ju vishë për Instagram e zdi shka që se qëtë për altërët familjes po do më thonë si baba jem si nona jem si nona rinurit si baba rinurit kam pas ondra dhe ta si na vet mu më po me fiston të bord edhe rinurit me po me tisha serios, në rinojnë se dhondër mu sinuse, është diçka shumë normale. Na kina pas kënërizim para 4 vjetëve, a mu kina pas kënërizim që kur uronë në rinojnë në Zvicër, edhe nuk kina bu dorë se matere, se i në konë edhe shumë të ri. Edhe dhe që shpesha 18 vjeqe, me 19 vjeqe, me fiston të bërë dhe kështë shkojke, edhe dheri sa kina thonë me një kuj, jena bu të amon për mu bu burë e gru, dhe me thonë diçka pak ma matë modhe, si që tash jena konë halio krej qëllë edhe tash ma ndryshe. Edhe një piesë shka u konë që u dalu shumë të sala, me krejt dekorimet e krejt që u bo u konë ndryqimi, dhe me thonë e kini panë ndryqimi u doke edhe ajo si mu konë me yje, me senë, post, u doke diçka shumë bukër. Ato se ekstrem, shumë drita edhe që e televizioni madhë. Po, në monitori. A dini pëse u bo që ashtu, se krejtë salën, granduita, e kena ndryshu. Dhe më thonë që aty ku u konë që ajo me foto e jonja, që aty u konë normal tavolina nusës. Aty ku është normal muzika, jena konë na, e të për bolë e kena qitë mas në muzike. Dhe më thonë, krejtë e kena ndryshu salën. Me grandë e kore, sëmoni mu konë një që më pozë i shka ndryshu. Po, me shëmësin, krejtë e kena ndryshu. Edhe u ka një ide shumë e mirë dhe pi që ka posa me në ELS ELS Lighting Lighting, e kina posë ndryqim po e kina posë këjtë ndryqimin edhe aje ka posë qëtë ideme që qëtë monitorin qëtë me foto qajon, qatë ku, ma ka u pak stresen sa të më kap ka pet një farë dushka gjatë të këcujon e se veq e këshër shavete veq për e shër shavete të bo qërsh për për okej, a pet mirë edhe do më dhonë ka pos shumë pika që nga ka në knoq, ka pos krejt njerës zamërstun jënë konë atë, do më thonë jena konë të rathun pëllot dashni edhe u konë shumë on fire u konë. A petë s'po do këtë, unë e këtë në këshur vlogën, thesha, s'po do këtë për që shumë konë të amon live, ma fortu kërë e konë atë, ama petë se petë që tash keni mi po dhe do pjesë që si këni po halë. Ok njerës, fajnë dhe që në ndu dhe dash të ju valzu sa në shkapatën për dorsën. Tash më një mi po pjesë të dorsëmës. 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 Shka nuk i keni po në part një videos, kështu që ishën e sot në part dyshin. Respekt për krejt, dashni për krejt, fajnë dhe shumë edhe këna shumë një të ishqin video. Ju dojna shumë faleminderit. Masarani njerës si gjithmonë. Kena më rekthyme më shumë video, një video, një aftë.
Ja çdo ditë mos e thonë me postu, Nora 6, kështu që mos më na mungoni kurrë. Ju dojna, we love you! Silavi që jam sonde, pjesë e juja, pjesë e familjes Kastrati dhe pjesë e familjes Agushi. Gjakov, respektin e kërë e këzojmë gjithmon të jua, ka duar të kitim, ra jeni këtu a jua. Sa që ka ndodh me juve, se sa konishtë jemë shumë e marë duar të kitit, ma të mëdoja të mundshëm në dy një zëtit, Mirën Gjakov, kështu që falemderit se sëri pre juve, falemderit që jeni pjesë e familjes Kastrati, pjesë e familjes Agushi. E di që natë është një natë e gjatë edhe është një natë e bukur edhe është ma tepër e veçantë. Unë kisha dashur që me na respektu deri momentin dhe pikën e fundit, ashtu qysh ndoshta e kemi bu planin që faktikisht bashkarisht ta gëzojmë edhe këtë natë. Ju kisha lutë se cilin për juve që jeni në kam, ullëni në përvendet e juja, ju lumëna, ullëni në përvendet e juja, t'jemi në transparent, t'jemi të respektojmë ashtu që shduhet, sidomos ata dy plumat e kësaj natët e cilin t'jemi mbledhë për ta. E kam në nësini duar të kitje të malë dhe të fort për ata dy zëjsh e kësaj natët, njënëzën dhe njënërin, që sot është nata maj veçant e tëne. Zotri të tim, zonja Florida, urime ju qofës mitësia e djarit juj. Zotri Akosh, zona Zejnije, urime martesa e vajzës uj. Birni, granit, sa e bukur është që martoni vëllamën edhe motrën.
sonte. Po e thonë pelin edhe granitin, dhe thashtë që pelin është i rinorit e granitin është i njësës. Maestro, a e gati? Gati. Gjithçka është gati këtu. E kisha dashtë një Artokitje për një halabahu që kemi këtu. Po Artokitje e veçanë për këto momente. E kisha dashtë një Artokitje për grand dekorin, për mrekullin që kam kriju sonte. Vishët, agonqinose, falemderit shumë me ekipin e mrekullueshëm që je. Niko Qiri kësaj nate. A ka mundësi që është i padel shumë bashkë më orkesën e tina? Edi Ermeni, falemderit shumë që je sonte bashkë. Dhe jemi një lagë qartë. Mina Fashion, Telvin, falemderit. Els, ndryqim, edhe këti vendit më nëtë kulushëm, Grand Oita. Ka mundësi një tuar të kjimit të malet. Edhe njëre, është knatësi që jam pjesën të familjes Kastrate dhe Agushi. Maestro, jemi mlelë sonte për princin dhe princeshën e kësaj nate. Po, maestro, filloste princin e kam dalë për balë, princin e kam salë. Thank you.
para dhe të qëndosh. A ja fillu ma? Ja fillaj dasma, po? Ja fillaj dasma. Ja fillaj. Edi, qysh din ti, kisha dasht vetëm familja. Dy familjet, dy familjet. Prince, prince, bashkë me ta, prince. Ljuta, dy familjet, vetëm prince njerë. Bashkë me Edi Ermenin. David Lavin, a ka mund cilin për rritet ma dhe shumë për rinorin për njomëze. Për familje Kastrati, familje në Gushi, Urime, Misin Marë, Qifti Rieca dhe Lundur Bashkëtore. A një kujem shumë blaka për Qifti në një shumë. Let's go! Show you the world.
shës Qyshe të shëstia E pale s'pili Ma shumë qyshe të shëstia E këllë e ishme ta Pa që nëse da
I keni krekti mona dhe jo, qiptet, kur shkani man? Okej, okay, ju?
A kanë, a ka? E keni? E keni? Okej. 3, 2, ne i tojni me vendos pluta. Pluta, a kanë, gjinose, ekipi jutë dhëtë me më tërgu kur na pipjen në kush me prek me dorë se eliminohet pilojes. Dhe gjamë, ai qif që i pjen limoni eliminohet pilojes, nuk guzëni me prek me dorë. Okej, okay. Maestro, po shkojmë leti që ka na i përrat, letë njëherë, se fillimi është. 3, 2, 1, vendosëni mos i prekni me dorë, pluta, hajde. A ka mësini të vazhë kikët malë të forë për qimëtë që më valdojnë? Një një kërë i tërë dhe ka me shku t'i këtë ashtë ka një shpërblir të malë në malë. Parim dirit, shkëtë të malë. Ju që një minohëne, parim dirit. Jemi gati, po. Tre. Jemi zelë, a jemi të. A i kishë që të disponim ajo. Okej. Shkëri më shumë, që veqë më shumë. Okej. Dino, a jemi të. Shkëri, hajde me jesë. Një, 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 dë, tre, shkoj. Yeah.
Shqiponia, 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 Shqiponia. Ni foto për bashket, ni foto për bashket, okej. Një, dy, tre. Okej, një. Zakonisht kështu. Zakonisht, kështu e. Mas fjallëve, mas fjallëve të mëllaja, kur thuhen, zakonisht të nashët tartë, gjithmonë ka Kris të poni. Kur të poni, hajde, a Kris të poni. Thank you.
Rupe-n-șandar,
mande për nusët dhe për videmet. Apo jo, shumë! Hajde nusë dhe jajeme, po me vërsi pije në teme, ka një sot një prume të pru, në më shumë pa që uru. Hajde nusë dhe jajeme, po me vërsi pije në teme, ka një sot një prume të pru, në më shumë pa që uru. Thank you.
Thank you.
dhe special. Vëtë për si tjeri, lave vëllot me shpiku mani. Apo jo, pjeri gajtës, gajtësi, pjeri mos të pa fëdora, gajtësi u të anëci, ne të sëmë të apoha. Pjeri gajtës, gajtësi, Kosovës, invalid i luftës, veteran i luftës, ka familja Gushi, kiri edhe njerës që kanë shkuar për njëri Kosovës. Shëshe, një kanë duhet e këndoj me shumë nësi, s'kam qara dhe e këndoj, apo jo? Oj, Kosovë, i tjep lini, e qëto vështi e një bajrat, në që këja paska kje, për atë dhe kote dhe të qarë. Për së të një për juve që jeni sote pjesë të dy familjeve, familjes Kastrati dhe Akushe. Edi, miq shpis edhe miq për reja që kështu për ndoket kemi me qenë. Jo me Edi Erreni, po Edi Kastrati. Me Edi me Kastrati. Një të të kiti për Edi Kastrati dhe du një të kiti të malë të korë. Njësë e a visi ka flukë. Po, a e me flukë ti ma flukë, se njerë. Ajo ndrosat e hotit, tjerë ndrosat muzikës, kështë që keni të ndrejnë pakës. Êshtë knatësi që, në fakt, sonde këtë momente veç këtë restoran mrekulloshëm ku jemi, poshtrohet edhe darka, në mëndë të zotit e shtëpisë dhe zojës e shtëpisë, pa që një darkë të mrekulloshëm. Pakës ma herë, të më thonë, sa unë darkë që shmija, unë një japa mikrofonin e ti që për herën e parë, ndështë të ka kënu në një darsën Rina Valaj. Rina, falemderit qëmë që të japa mikrofonin dhe këndove. Falemderit qëmë, respekt. Po, një mitësi shumë të mirë dhe të madhe, dhe me tonë pikrisht Linori dhe një omësa e kanë me Jetmir Agër. Jetmiri i shorpizi shqiptarë për ndryshë menageri i Azetit, menageri i Bardhit e i shumë e shumë emrave tjerë.
e di që darka është, po më njëre pas darkës edhe pse. Ka ty qdo regull, qdo tabu, në përdarës ma asë njëherë tiri me sot nuk ka këndu. Ka këndu me emnat më të mëdhaj që i ka Shqiptaria, po dhaj është mbet i malë sonte që vjen më njëre pas darkës për Rinorin edhe për Njomzën. Bardhe i parimderi që je këto. Parimderi të bardhe i sonte që je këto e di që bardhe i dëmra kemi sonte më njëre pas darkës, pas darkës. Kështë që të paqin një dark të mirë edhe një dark të mrekullëshme. A komë si një duar të pritje për këta të duma dhe kësë mante? Njëmë të në nërëmëri? E kësha dash një duar të kitje të malët fort për personelin, për kamarierat, qarkizat, për kuzhinën e mrekullushën për shërbimin që qatë qitë kohën, si janë kohën, ta tjenë kohën. Parim tjene që, duar të kitje të malët për agaginosin bashkë me ekipin e mrekullushën që i ka? A jeni mi në disponim, po? A jeni ju në disponim, a jo? Okej, edhe unë jem shumë në disponim për shkak se e kam shumë për zemër, respekt shumë të madhë ka të unë për shkak se mbi qita është njerëzorë. Mbi qita është njerëzorë, është një djallë që praktikisht ka mri suksesin shumë nalë, po është ju i preshtë. Se në sratë ti me kone dhe të preshtë, është i pa preshtë. Bardhe, hajte zemër arsë si vejena për për nështë. A ka mësi një duar dokinit të madhe të borë për Bardhe? Edhe për, edhe hera e parë një darë së është për Bardhe që këtë darë. Përshëndetje të gjithëve, Rinor, Urime Martese, i shola sa më shpejt rashgone, sot të kena posë qatë me abonë sërë Krist Vogël. Të kitu për malë, për malë, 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 të forë, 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 të më pavële. Sorry,
Thank you.
Seni bir daha, seni.
Falënderit shumë të juve. Falënderit gjithë shosnis edhe gjithë atyre që kontribuën sot të për të darsën. Tani kemi arritur në një moment tjetër shumë i rëndësishëm për City. Sot e kemi organizatorin e kësaj darsë Gabi këtu. I thonë Gjendi që mjaftë mikrofoni. Dhe të bëjmë prezentimin e tortës. Faleminderit Edi, faleminderit Gjendi. A ka mundësi të dorë tokitje të madhe të orë për Edi dhe për Gjendi, për orkestrën, për bluzën, për atmosferën. Sot e që ka qenë nga njohë që të qka. Faleminderit shumë. Është momenti më i bukur i kësaj natë. Është momenti i ceremonisë së prerjes së tortës. E di që një më ceremoni po të gati bashkë me personelin dhe stafin e restoranit. Kështë që ja që në këto momente vëtë gati edhe torta tre i grande lindës, faleminderit shumë të arrokinjet ma të forë për këta dy plumat e kësaj nate. Shala të zoti që jetë atyre është që plone ame. Faleminderit edhe këtremi unë për i këtë që ka unë këtë forë për qikante. Tu arrokinje për një unë dhe për dinonin. Këto e të kitje për shtu familje, familje Kastrati a Kushi, faqin mitësi të marë dhe të përjeshtë. Këto e të kitje, këto e të kitje, këto e të kitje, këto e të kitje, mësë të tani këto e të kitje, këto e të kitje, bravo, bravo. Thank you.
ka tonë dhe rinë qytet për ju e të në, shto pare. Duar të kitje, duar të kitje, duar të kitje për dy familjes.
Të këtë ditë, shëtë të lirë në qesë, a strahtë të në gjithë.